se cili jetë llogari, çfarë ke bërë? A kjo është? Çfarë ke shkruar? Çfarë produkti ke? Kush të citon? Çfarë niveli ke? Apo jo? E ke originale, e ke genuine tëndën, apo e ke plagjatur nga tjetri e tjetri? Këto janë problemet me cilat të ndeshemi. Edhe në fund fundit, çfarë problemi ke zgjidhur? Kjo na bënin pyetje që na bënin Alex Buda dikur, ke bërë disertacionin? Çfarë ke sjellur? Po jo, unë kam tezat e Jireçekut, jo, jo, ti të re çfarë ke sjellur. Kjo është e bukur, ti të re çfarë ke sjellur. Në fund fundit, ajo për cilën ka interes publiku është produkti. I këtyre njerëzve që tashmë po zihen për Selin, për pavarësinë, për buxhetet, për drejtuesit. Puna është tek produkti dhe produkti që ka nevojë ky vend është kaluara. Do të di për historinë e tij, do të di për gjuhën, se në fund fundit ky është debati pas zgjidhur. Ashtu është. Nga vjen kjo gjuhë? Ç'është kjo gjuhë? Prandaj dhe unë mendoj që punojësit e akademisë aktuale të studimeve albanologjike do ndjehen shumë mirë ata që duan të punojnë. Do ndjehen jashtëzakonisht mirë dhe do kenë kushte më të mira. Gjithmonë në kushtet e një vendi siç jemi ne apo jo, për cilin shkenca ka një vëmendje periferike akoma, le ta themi këtë, se duket që nga investimet, por që për studimet albanologjike, qofte edhe në shtytjen e Kosovës, e cila i ka dhënë rëndësi të jashtëzakonshme studimeve albanologjike, duke parë njëri tjetrin dhe ne do përmirësohemi, do i japim më vëmendje, jam i bindur, dhe akademia padyshim është institucioni i cili ka tagrin, ka historinë me vete, ka rezultatet që ka arritur dhe ka dhe premtimet, themi që edhe ekzekutivi do ta mbështesë në punën e vetë. Mos do të thotë kjo që në një farë mënyrë ne kemi një kthim në atë nevojën që kanë nevojë, nuk mund të them, po në detyrimin që kemi ne për rikthim institutesh. Në fund të fundit ky vend është projektuar në institute të shkencës, të ke pas shkencëtar, ke pas njerëz të cilët kanë bërë këto docentale dhe këto. U shua gjithçka? A ka ndonjë shans të rikrijohet ose të paktën të më këmben këto që kanë ngelur? Unë mendoj që në qovë se thash duhet vëmëndje, duhet edhe presioni publike në këto gjera. Sepse ka dhe disa lëvizje tani që i shojmë gjdo natë në televizor, ku shef televizor, dalin ca shkencëtar të rinjë, të cilët duke qenë mekanik me profesion të zgjidh problemet e vështirat jo të periudës pelazgëve, po para pelazgëve, edhe i zgjidh fare thjesht, në mënyrë edhe të thotë dhe ty ti e budallat, ti vret mendjen, e zgjidha unë me njerë, dhe